Ish konkurentja e përputhan, Tea Trifoni ka udhëtuar së fundmi drejt Dubai. Lajmin e ka bërë të ditur vet ajo me anë të postimeve të shumta në rrjetet sociale. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. E dini kush po e shoqëron të janë në këtë udhëtim? Miku i saj Geraldi. Ish konkurentja ka publikuar video pranë tij në Instastory, duke bërë që aludimet e ndjekësve të lindin sërish. Ajo ka ndarë dhe një video nga dhoma e gjumit me Geraldin. Kujtojmë se pak kohë më parë në rjet u tha se Tea ka nisur një lidhje me djalin në fjalë, por ajo e mohoi duke thënë se Geraldi është një mik i vjetër i saj. Për gjatë kohëve të fundit, dyshja janë shfaqur kudo bashk duke bërë të gjithë të dyshojnë për diçka më shumë.